fal për matë forte. Masi nuk e dini ku shumë ai forte. Dhe për kalzajoni ku shumë ai forte. Se kam me këtë kongën e? Se kam tua kongën. Dali. Shpejt demrat tonë. Shpejt e shpejt. Shpejt. Shpejt demrat. Mi mbrëma përshëndetje, jemi këtu në studio me Zotin Ervin Bejneri! Të bëri Zot, mo vino, o vino, të bëri Zot! Zotin Mateo Cella! God of War! Edhe me mua! Dhe me Perëndin Marcel Rupi! Vazhdo më, vazhdo më! Jepi drejtë! Përshëndetje, mirë se erdhët në Kolaudim! Përshëndetje, mirë se erdhët në Kolaudim me ne të tre, edhe me ju të gjithë, ju kemi përballë! Marcel, kajtë bol, dil nga studio, dashi dhe vazhdojmë në dy! Përsa shumë keni lënë me fullse? Po kaq do flasë, gjithmonë flasë. Kaq do flasë, gjithmonë. Marcel, kështu se tension. Ti akoma nuk e ke kuptuar që nëse un pa dashje Alivani. Alivani. Alivanos si shërbet revanie. Nëse pa dashje un në fund muaj tek llogaria ime bankare mund gjej një pjesë të rrogës tënde, ti do kesh akoma më tepër minuta. Se nuk e ke gjetë, un e kam gjetë. Vin Beleri. Kështu që ka puna, pra ne vemu le pak Marcelin. Po nuk ka problem. Kënga kësaj radhe kush është më i forti, nuk e kemi fjalën për ne këtu, se këtu dihet kush janë më të fortët, por e kemi fjalën për opozitën. Po. Dhe një pyetje shkon për klasën. Klasa. Me leje mësuese? Kush është po ti pse thua me leje pa? Un jam fjata nxënësit me 10-ta. Zoti mësues. Un jam fjata nxënësit me 10-ta. Dgjoj, kush është opozita e Shqipërisë? Si? Kush është opozita e Shqipërisë? Opozitë Shqipëria nuk ka një. Mund të ketë parlamenti shqiptar, po jo Shqipëria. Opozita Shqipërisë është Serbia. A le ti mëso më tepër se ç'duhet. Ti. Ti mëso më tepër se ç'duhet. Dil jashtë. Më fal. 5. Më fal. Një sekond tani. E dim shumë mirë që pesë sistemin e rit notave, pesa është 10. Është goxha 2. Jo që ta di. Opozita Shqiptare është Partia Demokratike, kjo dihet. Opozita është Partia Socialiste, apo? Po harrove i tjetër të opozita. Opozita, po ka aty, ka disa parti për shembull janë LSI-a. Po tjetër. Kam vënë re një fenomen. Partia Agrare e Gjelbër në Portokalli? I mbledh PD-ja këto, kanë qenë te listat e PD-s këto, të gjithë. Blacklist. Fitu Schindler list. Po, lista e Schindlerit. Tani do gjesh kush është ajo goca me pallton e kuqe te filmi Bardhezi. Si ishte ke lista Schindlerit? Ai ishte LSI-s plafon. Tani kam vënë re një fenomen të habitshëm. Do mësh plas tani. Pushkatojnë atë. Po e di se nuk pushkatohet asnjë në Shqipëri. Puna është një vurare që si ka mundësi që PD-ja, që është opozita, pjesë opozitës që ka më tepër deputetë dhe SLSI-ja, del pak orë më vonë ose pak ditë më vonë se LSI-ja. Thotë diçka LSI-ja, tak to ose nesër ose pas 5 ditësh. Ta dalin me lup. Për shembull ja se unë ti e di që unë flas vetëm me shifra me fakte. Ti je me fakte. Shife. Ka shkruar letër Monika Kryemadhi ambasadorëve për çështjen e vettingut. Po, shumë mirë. Duket dhe data atje. Shumë mirë. Ja ku ke datë 27/9/2017 orë 19:05 dhe i shkruan ambasadorëve që kujdes sepse vettingu po cënohet nga kryeministri Rama duke qenë se bëhet fjalë për atë punën e shkurtimit të organeve të vettingut që kishin nevojë për me pak fjalë kujdes se po i ushtrin kabllin. Kaq pra, thuaj. Kujdes se po i ushtrin kabllin. Quhet. Se po na mashtrojnë të gjithëve. Do t'i që jo më largë se sot del Edmond Spaho me të njëjtën ide, pra që dërgon një letër, që i dërgon ambasadorëve, kishte çik më tepër ambasador kjo letra, që i dërgon ja ku e ke. Po fal ç'a të kish ja. Këta këtu tani, sepse këtë nuk po kuptoj. 2/10/2017, që po të njëjtën gjë i thot. Do të thon kush është shqetësimi jot, nuk e kuptoj. Si kush është shqetësimi? Asgjë s'po kuptoj. Edmond Spaho që ka çu, nuk do të mbush 80 para ditë plako. Jo, ka shkruaj djendar. Ka shkruaj djendar. Thashë iku kjo. S'tu mush menja ti, si mush menja se ky është sinatur. Ka ton gjithë botën, çka ka? Po shof. Shifë tjetrën. Del për shembull Petrit Vasili dhe bën një status për shëndetësinë. Po. Po shumë. Bën një status Petrit Vasili, po i takon. Tërë ministër thotë ka taksa shëndetit. 21 septembër. Po. 13:53. 21 shtator. 21 shtator. Shumë mirë. 2:05 ora. Çfarë thotë? Për taksën e shëndetit, për atë pullën, del Tritan Sheu i PD-s, kësaj radhe të njëjtës ditë, por çështja orësh, 21 shtator, ja 3 orë më vonë dhe thot njëjtën gjë. Sa të keq e ka këtu, nuk e kuptoj. Pra për taksën e shëndetit, shëndetësia. Zoti Sheu e paska shkruajtur dhe bukur aty, nga 6 lekë të vjetëra. Për tek sa e pa ndryshueshme. Pritani, akoma nuk u binde. Ku është problemi? Ja, më thoj gjithë faktet. Edhe më thoj ku është problemi. Që bëhet fjalë për drogën, e mbani mend atëherë kur dolëm në CIA,
dolëm si shtet në fotografi, dolëm si shtet në fotografi, kështu ka droge, kështu. Thot për shembull prap zoti Vasili, kryeministri ose kryefarsa gënjeu sot për drogën, por Cia demaskoi në 30 gusht. Po. Prap i njëjti njerëj. Bravo Cia. E kush ja di Cias? Kush ja di Cias? Kush ja di Cias? Si kush ja di Cias? Kush ja di pra? Ore kush ja di? Kush ja di? Mirë. Ja di. Kush ja di? Ja di Trumpi. Del, ah, ba na fut në këto muhabet tani. Kanalet vet ato. Del po zoti Tritan Sheu, për të njëjtën gjë, për drogën, për Cian, një ditë mrapa. Më fal, një sekondë, s'po kuptoj. Problemi është sepse dalin këta mrapa direkt. Ore, për të njëjtën gjë, domethënë u bën disa raste, disa fenomene shumë të rëndësishme, droga, shëndetësia, vetingu e kështu. Dhe dalin se ka bërë. Sa ko mrapa valla. Ore, balizmin e vënë. Ore, çfarë bëhet kështu? Ta shpjegoj unë. Ore, ç'është kjo opozita valla? O lul. Më fal. O lul, mlidhi valla njerëz, bëj diçka tani. Mateo, këtu e ke gabim. Jo, si e kam gabim. Kam gabim. Ta them se e ke gabim. Para punës një herë opozita duhet të jetë bashkuar më shumë se kur. Po si janë as bashkum valla? Po bashkum janë valla. Kanë të njëjtën deklaratë gjithë. E marrin njëri tjetrit. Ja po. Editohet ajo. Si editohet? Po një redaktor e ka redaksia atje, një kryer redaktor. Ta shpjegojmë pse ndodh se ju flisni kështu si e mendoni. Pse ndodh se ti jeton me ata ti flitni. Ja do të them tani. E bën këta të parë të deklaratën? Po. Ta gjej telefonin thotë, jepi dhe i print. Jepi dhe i print se s'ke. Jepi dhe i print. Po nuk dorin marrin gjithë kompjuterin. Pra Marceli thotë që nuk ka boj në printrat e PD-s. Po jo, më pas dorin tani të harxhojnë ato me kompjuter, lekët janë për popullin. Ato jepi print sa herë ashtu. Po letrat? Ve një vis të kuqe po. Po drurët që priten? Si letrat? Po drurët që shfarojnë. Deklarata aty është ka uti. Po në librazh që s'kishte ku tulë zogu. Oh, a vashti? Çka? Në librazh zogu 3 orë në ajër. Se di njerëzit çka luftë kemi bë me rujt vetëm këtë pjesën. Si, po pjesën tjetër e kemi hekur plako. Po prapo vetëm këtë pjesë. Ore, e, po se din çka kemi heq. Edhe unë mendoj që më mirë është hekur. Ti po, ti je në rregull. Ore, nuk i bën përshtypje që PD-ja është një 6 orë mrapa, është opozita amerikane. Jo, më ka mundsi, ose kineze. Kina është 6 muaj, 6 orë. 6 orë para. Është LSI-ja para. E pra, është LSI-ja, LSI-ja në Kinë. E habitshme. LSI-ja në Kinë, opozita PD-ja në Tiranë. Ore, unë bën vakita ke mund gabimëre, po më bëri përshtypje. Thash pse kaq kështu valla këto? Pse nuk bën diçka më? Se kaq pa fytyrë. Se kaq kështu tash. Del për vetingun, del, se nuk është një fenomen që nuk e din. Unë ta thash, kjo është opozita e bashkuar Mateo dhe po ja fut. Nuk është e bashkuar. Mateo, që ke ti gabim se mos e mendo dy herë, se the ndoshta e kam gabim. Sa i mendon ndoshta ka ti ke gabim. Në rregull. Besoje njëni se kush është zoti Donald Luve, po flas shumë shkurt se çfarë ka thënë ai. Çfarë ka thënë? Jan disa emra thot. Po lexoj me theksin aty. Jan, nuk e bën dot. Jan disa emra. Jan disa emra. Të famshëm, kriminelë shqiptar, si trafikanti dënuar i drogës. Kush? Si kush? Kush? Nuk e dëgjova, kush ishte? Urdo. Kush more? Për të cilët media pretendon se vazhdon të kryej trafik droge dhe armësh nga qelia para burgimit. Ose, prite, Luvenina. Kush, prit, a ka mundësi ta thosh emrin? Po ta them qartë, ose Luvenina. Kreu i bandës së dhunshme të Durrësit. Që gabimisht ta tre hemër atë. Po nuk e dëgjova valla. Edhe vetë ja bëj kështu. Ka kufje. Se bëj kështu ai vetë vetë. O zotri, lexohet lutem. Po, lexohet. Kujto se janë disa emra të famshëm kriminalë shqiptar, si trafikanti dënuar drogës në Rabi Brazil. Ha, e lexova pra, thash. Po dhe un pra si ty e thash. Jo, unë nuk e mora vesh kur e the ti. Po jo, po ti, jo kështu. E Rabi Brazil. Të cilët me të rrëvavi. Pa, një se më të di. Pa, thuhe një sakë si që them unë. E tha të rrëvë, Mateo të thush dhe jarë, thë mu. Si ja u ma, nuk ja u ma. Jo, jo, ku e ka veni ku? Janë disa emrat famë që kujnë e shqiptarë, si trafikanti dënuar i droga, në rrëvë, pa, isha i qartë. Pa, ta shiet gjovë. Shumë i qartë. Po, ta shiet gjovë. Shumë i qartë. Bje, vazhdoj deklaratë. Do më bof të të Regjia. Ai kemi një prit me artikulimin në shop. E, vazhdojmë. Keq më, jam transparent unë. Çe transparent? Lexoja. Dhe së fundmi. Mos e ke problem. Jemi ne. Magjistari. Ah. E mendim. Një trafikant. Si? Më mbaj. Ça de. Çe bën ashtu? Po tani vi prapë unë bu. Jo më vi unë lexoj. Hajt. Nga veshët. Hajt. Hajt. Që ta mësosh herë tjetër, bosh çik fjalë artistike. Po. Ashtu. Bosh i babe bu babi ba. Dalin. Ve lapsin e goja, ose ve celularin e goja. Ju që jeni mësuar me laps, hajt. Ashtu, ku ishte? Dhe së fundi, magjistari, një trafikant ndërkombëtar drogë. Hajt, laps, hajt. E dëgjove qartë? Do ti me stilo laps. E dëgjove. Ku e me stilo laps? Ku është? Ku e me stilo laps? Ve ground.
Bebes tyre laps. Fal, dhe një herë, kurse. Së fundi, magjistari trafikant ndërkombëtar droge. Ky. Që thash? Ky kalon dhe fjalën është ka frikë. Mateo nuk e ngjove se. Ja, por mos e bollo, por se viti 2017. Por të gjithë çka kave. Këto njerëzit që përmendi Zoti Lu, po. Ma e përgjithsi Zoti Lu. Ai e di. Kaq të mo. Ai e di si përmend. Ai e di. Qoftë ai që është. Jo, unë i përmend, po mba kështu vizë amerikane. Qoftë. Pasaportë direkt. Nuk të bën punë viza, o Marcel. Marcel, pse me të ardhmë për shembull tash ti një ftesë për vizë amerikane. I thot ky të gjitha. Kur? Jo, i thot. Po i bë me regjistrim dhe ikën dhe i thot, i kom thon. Ke kasetën. Ke kasetën. Kur as jam bosh, çfarë jam unë? Nisë, nisë. Është momenti që ne do të duhet t'ikim, por sa vetë flasim. Për ta mbyllë gjithë të pjesën e Lusit, se çfarë ni djova, maj tas djatha sun që është bo gangster se është ndru administrata, ne janë këto Trumpit. Ikën ato që kanë qenë. Nisë, nuk na duhem fare këto. Ikim dim këtu shumë shpejt. Kthehemi në studio për të prezantuar. Ishte jo Kevin. Ore, ej, seriozisht e ke ti? Po çuna pa. Elam që kam dy fjalit e para. Ç'a ke ti? Kam dy fjalit e para. Dy fjalit e para nga funi i këtij plaku. Kur ta myllim do të thosh me miq tan Vodafone, futemi tash. Aq e ke. Futemi tash është një fjali, ë? Futemi tash. Okej, mirë, sepse po pse mirë? Si bos sikur s'i dëgjom, kjo më ajzar fare. Folti fol, grisallat. Ose ka qenë Marcelin terren mos e leni aty, ë? Ta nxjerrim Marcelin dalin terren dhe aty të rin, terren. A mono përse është duke pritur aty mbrapa dere? Thot çka ka për thoni shkëdia mos. Ka dalë te. E kemi çuar Marcelin, jo këtë Marcel. Flet Marcelin vetë në tretë. Mini Marcelin, e kemi çuar në terren për ndjekur ca problematika sinjalistike shqiptare, rrugore, transportit, shumë gjona të bukura. Transballkanik. Na ka ardh me i tuf gjona të bukura Marcelin në studio. Si ndjekur? Sa bukur flet TV. I shohim. Sot do të flasim për semaforët, por jo të gjithë semaforët, semaforët të cilët janë studiuar me themel nga ekspertët tanë. Shumë, ky është një nga ata semaforët cilët është studiuar me shumë themel, janë ulur kokat shkencës për ta studiuar ata. Shikoni pra, nga kjo anë vinë makina nga pjesat që ne themi 7 gjuqat, e keni parasysh. Nga anë tjetër vjen trafiku, nga pjesa tjetër e rrugës së Elbasanit. Makinat që vijnë nga ky krah, pra mjetet që vijnë nga ky krah, nuk kanë dy semafor, një për kthim dhe një për të ecur drejt, por hapet njëkohësisht semafori për të dy krahat. Atëherë çfarë ndodh nëse dy makina të krahut andej dhe krahut i duan të kthehen njëkohësisht? Duhet të presin në mes. Le ta shikojmë se çfarë ndodh. Kemi ardhur pikërisht në këtë kryqëzim sepse në këtë ndërtesën këtu në Ministrinë e Brendshme mblidhen kokat e shkencës, ekspertët më të mëdhenj të vendit të Ballkanit dhe të Evropës dhe të gjithë botës për të shqyrtuar semaforët. Nëse janë vendosur mirë, si duhen vendosur dhe të gjitha këto. Mirë po, me sa duket, ata janë ulur në një zyrë pak të lartë sepse nuk kanë arritur dot të shohin semaforin që ndodhet poshtë godinës së tyre.
E kam fjalën për semaforin mbrapa me, i cili hapet njëkohësisht edhe për kalimtarët, edhe për automjetet që vijnë nga Mysymshiri për të marrë kthesën drejt të qendrës. Me, kolla u duhes, Shqipëria të ka besuar një mision sekret. Ti duhet të nisesh drejt një rrugë ekstreme. Drejt kësaj rrugë. Të dashur miq, kolla u dimi ka ardhur në kryqëzimin e rrugës Kavajës, që shikoni prapa meje, është një semafor. Sepse shikojmë që semafori në cilin është në krahun tjetër të rrugës, mbrapa meje, është semafori për kalimtarët dhe hapet në të njëjtën kohë kur hapet semafori për automjetet që vijnë nga rruga Kavajës për të kthyer në këtë drejtim. Për ne, semafori. Opa. Me shpejtësinë e dritës. Vajta e mbushën banjo. Pse ku duhet ta mbush? Atë e mbushën gjithë. Edhe asë shë që ke gjithë. A kishe trafiku herë dhe rrugës edhe duke ne duhet ketë sinjalistika, se ka i shumë dyrë dhe ka njerës i vini gjithë si tonë edhe mund për plakës. Marceli merë intervjisat me mjekër, vje pa mjekër, i rritet mjekëra prapë. Plakës, qa që përdojë për mjekër? Me që i ndjetërën komë. A ti jetë që në mrapë që në komë? Ose kjo duke që e kam rritë vetë, e? Ta heqë të alinë të volinë? Jo. Mos dina jo vajza bukuroshe që je korridoreve. Do të duhet mjekra, Marcel, për të më qef identitet në vërtet. Se shumë gjera ke bërë këto kone fundit. Po ne e thamë se po e rjetë mjekrën. Po e rjetë mjekrën. Se po e rjetë mjekrën. Nisan mjekrën. Ka të mua beti me atë gocën, dhe do gjemi i qunë me mjekrën. Uuu, shiko, është do në atë punën. Si se ka eqë tu e ka eqë. Mu bërë një vitë, më shkoj sa e dojo. Leje se është familjar. Leje se O gjyshi! E plani me i bukur ishte që thot Marceli që të ka besuar këtë rrug dhe është momenti që ka lënë ato autobuzët e vegjel vetëm 26 metra. Më thëmë dhe ka nga këto njerës të cilët triblojnë mes makinave në përvizat e bardha dhe është një njeri që bot dhe këshu petë, fut dhe barku në mërenjë që ka lënë mes dy autobuzave. Ke prasysh shumë bukur, plako. Po po ata që e kapin... Që e u shumë a i semafori që bote këshu. Shumë interesant. A i semafori që bote këshu. Kuj kështë gjitha semafori? Po ata që e kapin në autobuzin heci e sipër. Sa hapët i shili, op, ta kudës. A i duhet veske dinat e ditë, a i ka shumë fatë. Mu më ti, Marcel, besoj, dhe më thënë kjo, se kjo kishtë e vërstisit madhe... Atë e dimë profesionale. Jo, vërstisit madhe profesionale. Ti nënshkrove diçka, dhe më thënë, kur vajtë e testove semaforët në vrapë. Që një javë para se të filloj a punë kam nënshkrove. Para se të filloj a punë që do galoj semaforët me... Kam kasko. Pjesën tjetër do e qëjë Marcelin, do bëj një kronik për ata që ka përcejnë autostradën, njo nga mbigalimi, për ata që ka përcejnë poshtë, aty të shofim të ashtë. Unë them t'japim diçka më të letë. Ta testojmë aty. Jo t'kaloj mbigalimi, jo t'kapërcejnë mbigalimi. Jo me jo t'kaloj këshu me vrapë, edhe t'hypi ke betoni këshu. Si Luisa Gega, ose t'japim dhe një shkop nga ato që bëjnë kalim këshu. Duhet Fiksima? Nise, mos mëjemi me këtë pjesë, po mëjemi mos u hapë bisni, sepse është shumë normalje. Shumë normalje, pra që të hapët jeshilja e këmësorit dhe të kalu dhe makina, sepse kështu rritet dhe mirë kuptimi i njerëzve, për shembul shoferi, ti e di si janë punët e shoferve në Shqipëri, herën e parë është
bi Boris pa pa herën e dytë, pa herën e tretë, oh mor. Dhe kështu pra. Çfarë këto janë çame që bëu ju? Jo, jo më kanë mirë kuptim, mirë kuptim që përkthehet nëse vetë titra poshtë. Kjo është vetëm nga xhami. Ti erdhe. Po po. Po kur e hap derën pastaj që fillon kështu. Pastaj kur jo kur e hap derën, ngjoj kena fu. Jo pastaj. Hajt. Motrën. Na, no, no. Here. Here. Come on, here. Come on, here. Alo. Vini mundi. Më pëlqen, janë shumë interesante, është efekti Doppler që futet. Kjo është makina që. Edhe kjo është. Unë jam bot. Here. Qartë, interesante shumë. Nëse hongër në një kështu ti Marcelo. Kur ishte? Domethënë kur doli ke makinën. Kam ngrënë se ishte vak dreke, po. I the përkthime. Përkthime. Nuk i the? U dha shfim, si ja kaluat, po përkthime. Urdhë, do ta kuptoj më vonë thash. E kuptoj më mbrapa. Ishte e vështirë, por mos u qetësoni sepse Marcelo ne kemi këtu mes ton. Po. I shëndetshëm më shumë se kur. Jo, ekzistojnë dhe herët. E. E. S'ke faj. Mo ti e ngritën fluturim. Ashtu, fjalë ti gjujm pus, ngrit Marcelo fluturim. Pas pak do kemi mundësinë që të flasim me një ekspert për të na shpjeguar. Ora kemi ne gabim që mendojmë kështu. E kanë këmbësorët gabim, apo e ka policia gabim, apo e ka policia gabim. Apo e kanë ato njerëzit të cilët një ditë bukur ulën pi një tekër aki bashkë atje dhe thanë, "Hajde bëjmë ca semafor, ca viza, ca tabela aty se i kemi na kanë ngelë aty me gabim." Flasim me specialistë. Ti shpërndajmë nëpër rrugë. Ti shpërndajmë. Pse mos bëhet jeta e vërtetë si lojrat e makinave blur? Shtyp një këmbësor ke 50 pikë. Grand Theft Auto 6 në Tiranë. Shumë e bukur. Ikim dhe bëjmë një bisedë. Ja ku kthim prap, rikthehemi në studio, folëm pak më parë dhe pat materialet për ato problemet që ndoshta nuk janë probleme, por ne i mendojmë si probleme dhe për t'i marrë vesh të saktat kemi ftuar këtu specialistin për sinjalistikën zoti Gzim Hoxha. Mirë se na erdhët. Mirë se erdhët zoti Gzim. Ne pak më parë dham disa materiale që i shohim gjithandej nëpër Tiranë të paktën, që këtu ndizet jeshilja për këmbësorin, ndizet dhe jeshilja për automjetet dhe këtu ndodh një problem. Ndodh një mishmash, ndodh shoqërohet me rënje burie, shoqërohet me stres, pastaj edhe me sherrë ose edhe me aksidente. Ndodh vetëm në Shqipëri kjo apo është në gjithë botën që mund të hapen dy jeshile në të njëjtën kohë? Jo, jo mund të jetë një lapsus, se besoj që kjo është e përgjithshme. Lapsus është një herë, po jo në 4-5 rrugë. Jo, zakonisht ajo ndodh kështu. Këtu ka përparësi, jepet përparësi korsisë krautdjathtë. Korsia krautdjathtë duhet lëvizi, qarkullon. Dhe nëse po marrim tek po marrim bulevardin dëshmorët e kombit. Aty ke hotel Dajti, kalon djathas dhe futet për nga shalvaret. Në këtë moment është hapur semafori i këmbësorëve, se kështu ndodh. Kështu është realisht. Po këtu më përpara duhet të ketë një semafor, ngjyrë portokalli që duhet të pulsoj që thotë kujdes këmbësorin. Pra ky drejtues i mjetit merr të drejtën për të kaluar. Por ky përparësinë ka këmbësori, pra ky mund të kaloj këtu, po duhet të respektoj këmbësorin që pa ju krijuar probleme aty dhe shitje. Kjo është për kraun, kjo është për kraun e djathtë. Kjo është për kraun e djathtë. Kjo është për kraun e djathtë, po faktikisht kur kthehesh midis Ministrisë Mbrojtjes dhe Ministrisë së Brendshme, po aty është krau i majt që merr për nga sheshi. E aty ka një interval pak të gjatë, sepse rruga është e gjerë 21 metra dhe ka një interval. Sa kalon gjysmën e rrugës, ke pjesa tjetër, por shumë këmbësorët realisht kanë hyrë në rrugë sepse kanë të drejtën e kalimit dhe automjetet kanë ndaluar. Ndërsa mjetet që vijnë nga Mestymshyri, në drejtim, duhet bëjnë manovër për të futur lart për në drejtimin e bashkisë. Në këtë moment, ky është momenti që ne flasim. Si mund të rregullohet kjo? Si mund të bëhet? Kjo është detyrë e bashkisë Tiranës. Bashkia e Tiranës ka detyrë edhe semaforët, edhe monitorimin e tyre, edhe filmimin e tyre, gjitha këto, dhe ata ka një sallë operacionale që operojnë për këtë. Dhe ata bëjnë edhe lëvizjen e orareve dhe intervalit kohës. Bashkia i kanë komandë këto. Dhe këto lëviz si mas intervalit, si mas kohës, si mas fluksit, lëvizjes mjetëve, i vëzhgojnë ata. Nga qendrë e tyre, ata i vëzhgojnë gjitha këto element që ne flasim. Edhe i lëvizin, intervalin kohor, kur duhet shumë, mbas orës 22, në shumicën e rasteve shumë rrugë nga këto i lën që pulsojnë në dritë me dritë portokalli me qëllim që të bëhet qarkullimi i mjeteve
dhe drejtues të mjeteve të jenë të kujdesshëm kalimin e tyre në përkryqëzime. Nuk mund të jetë kështu, domethënë këtë e mendoj unë nga ana ime, që të ketë një kohë vetëm për makinat jeshile, pastaj të ketë një kohë vetëm për këmbësorët jeshile dhe pastaj të fillojnë dhe makinat e krahut tjetër. Domethënë pa I ndërhyr njëra tjetër, domethënë pa dhënë mundësinë për parësisë. Po shtetet ndryshme kanë praktika të ndryshme, unë kam parë disa shtete se bëjnë këtë. Italianët e kanë shtuar këtë lloj që gjithsesi ka kohën e vet. Jo, italianët kanë kështu që kemi ne. Se ne kemi kopjuar kodin italian. Po, realisht vetëm për të kopjuar. Nëse gjithë bota kopjon, nuk është puna me kopjuar, është puna me marr nga më I miri, nuk e di pse ne ta standardizojmë. Dhe këtu ka një boshllëk, sepse kodi jon nuk është ripunuar. Ne kemi kodin e vjetër që ka qenë në 92-shin. Ata kodin e tyre italianët e kanë përpunuar dhe kanë çuar standardin e Komitetit Evropian. Kodi jon nuk është Ja, rregulluar me gjithë të ndryshime që kanë ndodhur këtu. Ja, kodi jon rrethish është prishur. E sa gjëra që kanë qenë mirë kanë prishur sepse ndërhyn lloj-lloj mendjesh, pra ne nuk kemi një grup pune, ne nuk kemi një studim që dalim konkluzion që çfarë duhet ndryshuar në kodin rrugor dhe si duhen rregulluar ato. Edhe tek masat ndëshkimore, nuk mund thuhet nga kaj deri në kaj gjoba, po duhet të jenë eksakt. Kur një qytetar të kalon normat e shpejtësisë në një vend ku nuk prish asgjë, po e të kalon normën e shpejtësisë, mund t'jo bitet 1000 lek. Po kur e të kalon tek dyert e një shkolle, po. Kjo është e vërtetë. Gjobat do të jetë 25000 lek. M'fal. Un kam përshtypjen që gjobat, domethënë, masat më të mëdha ndëshkimore janë ato që nuk jepen fare, për shembull. Në një rreth rrotullim, gjithmonë përparësinë ka ai që ndodhet në brendësi të rreth rrotullimit. Po. Dhe domethënë, ai që vjen dhe futet rreth rrotullim ka ato tre këndshat ku duhet Patjetër ka stop, e kanë dales detyruar, sigurisht. Aty nuk respektohet asnjëherë kjo. Që për mua, domethënë, nëse do ti vësh dikujt gjob dhe do vërtet ta ndoshkosh, vërmend më vonë, ti do të jesh pikërisht aty ose në mos respektimin e vizave të bardha. Kosovë ka ndodhur krete kundër për shembull. Kosovë mua më ka bër kam rastisur që sa tentoja të hidhesha në vizat bardha, domethënë, makina dalonin. Pse? Sepse mora vesh që kishin si thuaç Kishin proceduar pikërisht me këto masa ndëshkimore të rrepta pikërisht për vizat e bardha. Shiko, këtu ka. Domethënë për mua më tepër probabilitet aksidenti ka një makinë e cila nuk respekton vizat e bardha për shtypur një këmbësor sesa në një autostradë për shembull e cila është Shiko, rrugë nga dyja krah. Rrugët faktikisht rruga është e dedikuar për të qarkulluar ato mjete realisht. Trotuari është për të kaluar këmbësorët. Por ne kemi sinistik të gabuar edhe për vizat e bardha. Ne kemi sinistik të gabuar për vizat e bardha. Dhe nuk ka një analizë, nuk ka një konkluzion. Për shembull, ne na kanë vdekur. Po shoferi nuk e di as këmbësori. Këmbësori thjesht jo, nuk është për ta bërë shoferi dhe këmbësori këtë, absolutisht ata nuk din ta bëjnë. Thjesht në bazë ne ata kanë një profesion të caktuar, mund të jenë këpucar të nderuar, rrobaqepës të nderuar, kanë profesionin e tyre. Po ata që janë specialistë kësaj pune duhet ta bëjnë. Me sa kanë vëzhguar në botë, nuk ka vija kalimi këmbësor, kalimi këmbësorësh në rrugë. Absolutisht jo. Vetëm ku ka semafor ka vija kalimi këmbësorësh. Pa. Nuk mund vendosësh. Po, është e vërtetë. Dhe kjo rregullon këtë. Pra kur mua më ndalon kalimin, jo komisori jo lejon kalimin. Dhe ne nuk përplasim njëri me tjetrin. Se po të vësh re, kur po vija tash rrugës, ishte një vend aty ku vjet kalin komisori dhe u futën njerëzit për të kaluar. Ne ndaluam. Sigurisht. Shkuam më ndej u ndes semafori. U ndes semafori, ne ndaluam, kaluan komisorët. Atje është rregulluar me semafor. Këtu s'është rregulluar me semafor, dhe komisori ecën pa përgjegjësi këtu. Prandaj kjo duhet rregulluar që vija të bardhën, sepse bëhet një analizë sa të vdekur kemi pas ne në vjet e kaluar komisorëve. Nëse zgaboj kemi pas 11 vdekur, diçka e tillë. Dakor? Atëherë nuk e kemi me vlerë këto vjet kalimit komisorëve. Pra ti ke vënë vija kalimit komisorësh që fut ke njerëzit në trafik dhe ti i çon drejt vdekjes, hiqi pra këto vija. Sepse këto sillin viktima dhe bëje Kur semafor, unë vetë, personalisht, nuk kaloj asnjëherë në vijet e kalimit këmbësorëve ku nuk ka semafor. Absolutisht ja. Po si apo? Ku ka shkoj tek semafori, i ndalon semafori makinat, kaloj. Po nëse ti nuk e respekton gabuar të këmbësorët, mjafton di që ka viza të bardha dhe ai ecën atje. Po pra po pikrisht pra se nuk ndan këtu çështë jote dhe çështë imja. E kujt është kjo rruga këtu? Ose për shembull ka vijet kalimit këmbësorëve që është akoma më e keqe që janë kthesë. A janë vizat si fizamonik? Drejtuesi I mjetit, tek hotel diplomati, sa ka donat diplomatin, aty kam dhe shpinën,
janë i parvjekëm sot që vjen e harkuar. Një drejtues mjetës se ka idenë që duke vjekën. Në pallati me shigjeta po thua? Jo, jo, hotel diplomatik këtu. Ah, okay, po. Tek shkolla Vasil Çanto. Po. Te Vasil Çanto. Aty merr një hark rruga po, Vejës. Po, te Vasil Çanto, po, është. Ai se ka idenë që aty ka vjet bardha. Pra, gjithë këto që ne flasim pa folur pastaj për distancat që duhet të kenë tabelat. Sa larg e sinjalizon ti këtë drejtues të mjetëve e mjetit që ti ke vjet bardha. Po çka ka ne jemi? Po kjo është, po pra, e lën shumë të diskutosh me këtë. Pse ka një tabel dhe ai mund të vër gjop ty thotë ka qenë një tabel para një gjysmore. Si mund i bëhet? Problemi është që ne jemi me fjalë janë kuptuar shumë gjëra keq. Është kuptuar që këmsori është mbret në rrugë. Jo mos e shkojmë këmsori mbret në rrugë vendin e vet. Nuk është secili ka intervalin e tij kur ai duhet kaloj. Por ne duam secili nga ne me dal nga shtëpia aty duam vjet e bardha. Dalim atan. Se do të shkoj blej peshkun. Është peshku përballë me dhe unë duhet kaloj aty se s'bën. Dakor, nuk mund ndodhi kjo. Ti duhet shkosh aty ku është vendi jot për të kaluar. Po këtë ne nuk e bëjmë sepse e thashë, këto sinjalistike gabuar që është vendosur, kërkon edhe mendimin e keq që ti mund ta thyesh rregullin se s'ka ne gjë. Se kjo është gabuar, kjo është gabuar, kjo është gabuar. Dhe kupton, un kam në borën e shtëpisë time kam një shigjet që thotë drejtimi i detyruar. Po të ndjekësh tabelën për plasësh me mua në hotel diplomatit. Mbas është tabela, ka mos e kanë vendosur këta të hotelit, ti duhet shkosh në hotel. Jo, jo. Hajde këtu ke hoteli. Hajde ke hoteli. Pra, ka sinjalistik të gabuar. Pjesë reklamës. Kjo kërkon një kërkon patjetër një studim. Të her pas herësh. Për këtë duhet pyes, domethënë si vendosen në Shqipëri për të vendosur për shembull kohën e një semafori ose për të marrë një vendim që midis këtyre dy semaforëve do vendosim një semafor tjetër, a bëhet një studim për fluksin e automjeteve? Jo, nuk bëjmë. Ktu bëhet këtë ne nuk bëjmë se kanë qenë emision. Në bazë të precedentëve, ëh, ndodhi tre gjëra atje ata vëmë. Po, kot, ne i vendosim kot. Unë kam qenë emision televiziv dhe ata ofisët e policisë thoshin ne e pam kështu dhe i tham bashkisë, vendos semafor, do vendosë katër semafor nga Zogu i Zi deri tek kthesa spitalit ushtarak. Janë katër semafor aty. Dhe po të zbatosin janë stikën rrugore, katër semafor dhe janë tre vije që rim komisor të tjerë. 7 herë duhet në le drejtuesi mjetit atje. E para, e dyta, ka këtë anë negative se po të zbatosh me të vërtetë janë stikën aty, trafiku bllokohet. Pra po të marrim ne tre auto vetura, ti vendosim nesër atje dhe të ecim me shpejtësinë që thotë ajo, bllokohet trafiku. Por si zhbllokohet? Atëre nga siç bëhet lëmsh. Nga njëri semafor tek tjetri kur hapet intervali të gjithë ecin dhe aty thot 30 km në orë, ama të gjithë këta ecin me 60 në orë. Dhe aty po të ketë një radar, jo radar me policë, radar me fotografi. Se radari me policë është radar i korruptuar. Pse? Jo, është drejtë kjo. Jo se ju qeshni se nuk e dini, do t'ju shpjegoj. Me thjeshtësi. Këta radarët që janë elektronik, mbajnë 5.000 shkrepje. Ata ka një sensor, që e qonë rezën të makina, dhe e këthem prapë. Këto moment të registronë. To që rrinë autostradë, përgjithsisht. I lëvizin, atë se pak copë kanë, nga ta nuk e disa copë ka policia. Nuk e disa 2-3 copë. I lëvizin, nuk e disa, them do të se di. Po të kenë bi 5 copë kanë. Dhe në këto momente, kjo e registronë. Po që do, përse duhet polici këto? Për ta lëvizur sa ishtë me tre këmë që di une, duhet a marri, ta hypin kratë, ta qoj më tukje. Jo. Bota i bëndryshe, ka i bazament, pa. E lëviz aty, sot e vendos këtu. Mas 4 orësh e merë e ka me rota, e merë e që në i vënd tjetër. E lëviz, edhe bota nuk e ka shumë nga këta se janë të këstu shumë. Por, problemi është ky, polici duhet se duhet a fshi, x në ypsilonin, kurse bota e ka ndryshe, ka love ti, e nuk të një farë, asë që grada shke, farë. Asë e deputet, asë e minister. A i të bënd dhe fotografi, me së të bënd fotografin, e çon atje dhe nga aty të vjen në post, në shtëpi. Nuk ka rëndësi me kë janë makinë. Po pra, jam me fjalë problemi këtu. Ashtu është. Kështu që ky prandaj do janë policë aty. Policë janë për këtë punë, për të fshirë. Unë kujtoj se ishin kështu policët që rrinin edhe ja nuk ka nevojë, nuk ka nevojë ta ndalosh shoferin fare. Nga që është dhe vogël ajo që kemi ne. Kto që kemi ne janë të vogla, se kanë parë në Itali për shembull janë të mëdha, ato të bëjnë një flesh të madh. Po të gjitha bëjnë fleshë, nuk kanë ashtu. Ka lloj-llojsh, kanë të tipave të ndryshme sepse elektronika ka jetë shpejt. Edhe hesën për ditë, nuk ka problem fare. Ai të fotografon, ta sjell në shtëpi, nuk ka nevojë të ndaloj policit, do të hapë kraun ku po shkon. Mirë, kjo do bëhet, kam përshtypjen do bëhet kjo punë e gjobave në banesë. Tani po bëhet dhe regjistrimi popullsisë. Sa të regjistrohen në banesë. Kam përshtypjen që secili do i dihet, domethënë makina që ka në emër të kujt është, do i shkojë. Po pse i bëjmë gjatë kaq të vështirë apo?
Jo, s'është ka dhe më thjesht. Po ne kemi ne paguim dritat çdo muaj. Po. Pse ne gjen? Provo nuk i paguim. Po pse dritat për dritat ma gjen adresë për këtë s'ma gjen. Tash këtu policia abuzon me këtë. Thot nuk gjen dot adresën. Kjo është abuzive. E para e dyta, ligji thot, nëse brenda 30 ditëve ti nuk mjofton më për gjobën, e ka kohë ditë shkruar rezervën të bardh, gjoba nuk ka vlerë. Ai pret bën një 7 gjoba të kapur në rrugë, pse ta merr ta bllokon makinën. Atë nuk kanë vlerë as, nuk kanë fal Mateo. Atëherë nuk kanë vlerë as gjobat që janë pa prezencë personi, që vendos policia sepse mua mund të më marrë për shembull, ma vë policia, mund të më marrë dikush gjobën, ma gris, moment që unë nuk kam qenë prezent aty, atë brenda 30 ditë. Unë jam polici. Po. Atje ka një sistem. Po. Kur vjen aty unë tani në adresë shtëpie. Ti kundërshtoje? Jo, tani po flasim. Nuk tani ka tani. Po se ligji është fuqi që gjykosh mirë aty kodi. Po nuk e ka, nuk e ka. Se kemi ca punë. Po këtu bëhet kjo që po të them unë. Këtu bëhet një fushat, edhe kapet i kapim, mërtheti mërthem. Të vjen gjop, s'ka qenë fare në Sarandë. Okej. Ta vjen gjopën edhe që s'ka qenë në Sarandë. Të vjen gjopën së tremuar. Ka qenë periudhë. Prandaj ka qenë periudhë. Kjo nuk shkon. Nuk kemi edhe shumë kohë, mund të jepni një këshill ose më sa kë do doni të këshilloni të parët. Këto që merren me sinjalistikën apo drejtuesit e mjeteve apo këmbësorë? Jo, po dhe këmbësorë. Unë në radhë parë dua të këshilloj entet pronar të rrugëve. Kjo është shumë thelbësore, po? Që ata duhet të kuptojnë që kanë përgjegjësi për vendosjen e sinjalistikës në standardet e kodit rrugor, në varësi të rrugëve dhe formës gjeometrike. Është shumë e thjeshtë. Është administrata lokale, po pra, thoni, domethënë bashkia. Enti pronari i rrugës është bashkia. Bashkia. Oh. Që e ka atë dhe në rrugët interurbane është Ministria e Transportit. Këtu kuptohet kjo. Ne si qytetar, të gjithëve na gjobisin kur ne bëjmë shkelje. Oh. Bashkia nuk vendos sinjalistik, askush nuk e gjobit. Oh. Kodi rrugor nuk është për gjobit qytetarët. Kodi rrugor është për të rregulluar normat midis të bashkëjetesës dhe bashkëekzistencës midis palëve. Pra, është ka ca norma juridike për të rregulluar këto, është vendosur një kod që s'është as me ty, as me mua. Këtu ne na mungon autoriteti mbikëqyrës i sigurisë rrugore. Nuk është fare ky si autoritet. Ja, nuk e kemi ne, nuk duam ta bëjmë ne këtë. Pra, por besoj se do e bëjmë ama. Ja, kemi shpresë, kemi shpresë. Nuk besoj se do ta bëjmë. Shpresa vdes e fundit sot zonë Hoxha. Ky autoriteti që po diskutojmë bashkë, ky do të mbledhë të gjitha këto probleme që ka siguria rrugore, do të ketë autoritet për të gjobitur kryetarët e bashkive. Do të ketë autoritet për të gjobitur të gjitha këto, do të kontrollojë nëse policia rrugore funksionon e harmonizuar, është në pikat nevralgjike, është kështu, apo për shpjegoj një shembull. Isha në një shtet dhe aty ditën në GPS, thoshte, 8000 lekë para teje, thoshte, policia rrugore. Pra, këtu e nuk do të më spionote mua që mund të fshisha policisë. Po kjo është çështje kujtese. Navigatori spion. Po kjo është për të thënë ty, për këtë ditë shteti. Kjo është për të thënë ty, bëj kujdes. Kaloja aty. Çështje palëmrimi, jo dënimi. Qëllimi është jo, edhe këtu duhet të jetë, bëj kujdes, ke policë, ke shkurrët. Po. Djathas. Po ta thot navigatori shqip. Policia në komunitet këtë presupozon që polici është mes qytetarëve, është vllai jon. E kupton. Dhe mos të vëm vetë ballë për ballë. Do të vi dita që të ndodhin edhe këtu dhe ne disa gjëra që janë shumë normale. Do vi dita, Mateo, do vi dita. Ju falenderojmë që ju kishim këtu. Faleminderit juve. Faleminderit. I dëgjuam këshillat. Jo, nuk është puna i dëgjuam ne këshillat, ai dëgjuan ata. Ata që duhet me i një gjuhë, do të në vajtin vesh atyre, apo... Por kanë ca punë, edhe pas taj pas të rëpunë. Ne nërgohemi me miqë tanë më të mirë Vodafoni dhe vim këtu për pjesën e 4. U këthim prape? Legenda! Mori gjithçka nën kontrol. Gjithçka. Legenda e futbollit Pele. Më tha se do na thot një lend papam, kështu që u shkurt fare. Un po them që albanologu i quajtur kanadez Robert Elci është ndar nga jeta në moshën 67 vjeçare. Elci, i cili ishte me origjinë gjermane, është emri më i dëgjuar ndër albanologët e fund shekullit të 20 dhe fillim shekullit 21, etj etj dhe kishte lënë amanet që të prehet në Shqipëri. Gjë shumë e mirë kjo. Dhe kam dëgjuar lart të plot që më mirë historinë shqiptare dhe për Shqipërinë dhe gjithçka të flasin këto albanologët e huaj sesa këto që janë. Po si gjermanë janë ata? Ata që më emrin neve. Po. Por i lëm këto lloj edhe unë gjerman jam. A ka mundësi të më lësh më shumë? Vino? Kam i lënë. Edhe unë gjerman jam. Po e kam marrë vesh. Gjermani di? Shprenzi Deutsch? Ja. Ja. Si ore? Ça di tjetër? Ich bin ein Vino s'ka nevojë se është në Gjermani. Gjithaj çun.
është gjermani, shkretu ka për gjermani. I shbin ajnë gjitha i qënë. Nuk janë lajnë të tome, por që ka morë vesh. E, që ka nolla po jo? Që ka nolla po jo? Një biznesmen, një menageri biznesit vetë, humbi lekët në loto dhe tha në polici, më kanë grabitur me armë. Që ka e vërtje? Po që armë është? Si që armë? Me armë? I dollu me pistoleta, me gjona, i morën lekët, ha? Po vetëm këto janë armë për ty? Vetëm këto janë armë? Armët më primitive më kapti? Më fal, e. Njëso, që ka? Do më thënë, ky ishte menageri i lotos. Po, vuri loto jo, vetë, lekët e veta. Ky ishte menageri një biznesi, mo, dha, apo jo? Po, i një biznesi. Po? Ja, i këti biznesi të mbrapa. Lekët që kishte. A, nëzër fitim të. Lekët që kishte. Te kjo loto këtu mbrapa. Do të adishtë një, po... Ja, mëse po e komentojmë. Po, bugur. Tani, lekët që kishte ky, po. Shkojnë loto, luajti, po. I humbi, shkojnë polici, ta mu më grabitën me armë, po. Po, më grabitën me armë. Kush ishin armët? Kush ishin armët? Po, ti mendon se armë quhen këto? Problemi ka pistoleta. Po më mirë, mirë. Çfarë këto? Po se fillon njerëzit duke thon tani, ç'a armë shka ti i ke vënë vet lekët? Njerëzit që ishin aty vërdall të kafet. Komplet shkuën pap grup. Gjithë si grup. Nuk ka grabit. Në fakt nuk është e vërtet. Kush është armë? Policia më njëherë sekuestroi. Po. Një maus. Po. Një tastier. Po. Dy kompjuter. Po. Njëri nuk punonte. Po. Por nuk ka rëndësi se kishte mushmën e këtij tjetër që punonte. Po. Sekuestroi gjithashtu një printer. Ah, printer jo si printote, si printote? Ishte printer. U sekuestrua printerin. Po. Gjithçka u sekuestrua. Sa televizora? Ishin 4 televizora. Po. Kishte një kosisht. Loj me kuaj, loj me kaj, loj me ki, me gjithçka lojrat e mundshme. Loj me ki, shumë interesante. Po. Loj me ki, duhet me lujt këtë lojë. Çdo lloj loje që luhet në Bixhos. Dhe po yç kishte yç po ishin lidhur diku po nga krahët po nga goja dhe ky thoshte nuk do të vë nuk do të vë do vesh i tha jo çe kishin vënë përpara dy televizora ishin vënë çu vënë një kështu po dhe i vuni një gjylpër këtu po gjylpër i vuni një gjylpër gjylpër e bën me një gjylpër këtu po i ecë dora ishte gab nervin pa hyn e grabitën shok 8 vet e di si imagjinoj un e di si imagjinoj Marcel vino e kishin lidh edhe i venin gara me qenë për para dhe ky zdeshte ja hapshin dhe syt kështu po ishte më e fort ja hapshin dhe syt kështu vej 2000 lek 2-4 2000 lek 2-4 vega i qeni zi qeni zi po ku e shote kokën kështu ja mani shife si përfundim shife. Si përfundim këtë robin e grabitën grabitën më burr me zor më burr se ka që të grabisin dhe pa zorë biles duhet arrestojnë dhe ata që kanë qenë duke lutur edhe qark pse si thanë se s'duhet lutur. Ku më njëri jot, mos luaj. Ato që ishin rreth dhe qark ishin më drogum se ky. Pa ta kishin me qefu. U arrestuan dhe dy veta të cilët përmbanin kaseta. Kaseta ndonjë. Po mirë, nuk e di se ku i fusnin, kur i provun gjithë kasetat ishin gara me qend të regjistruar. Jo, kjo, jo. Gara me qend. Unë gatrova. Kjo është masi është lodh qeni, kjo është ngar. Kjo është masi është lodh. Qeni ashtu fillon e lodhin një herë të Zotit që këto të garave me qen plago nuk e di duhet shumë e bukur që mes garave se ti vazhdo loz akoma e di që janë të regjistruar dhe vazhdo loz. Nuk loz vini. Si? Unë nuk loz, thjesht kam hobi ti shikoj, domethënë. Ky nuk loz, ky luaj. Thjesht për, jo. Ky nuk loz në gara me qen. Ky loz do dali ai që drejton garën me qen, do dali me këmisht kuqe apo me këmisht bardh. Po që loz me të njëjtën garë dy herë. Iqe se është vej 2000 lekë shdreqin, vej 2000 lekë. E, si të del nga të buron për brënda. Një sekund, unë nuk vej baste, si aromi, unë thjesht për djetë për gjithës me kam qef të qof kush fiton fund garës. Po, së fund mi, kam marrë vesh që, se që janë ca gjagja atje që fusin kasetën, a man mos nga tronë në i ditë kasetën, po fusin i dasmën e në jonit, me zgarave me qenë. A do e mori ky për gru këte, apo jo? Kërcet. Shumë e bugur, vej 4000 lekë halës vogër. 2000 lekë x për dajë. 2000 lekë që ja hap vallën dajë. Që ju mund vesh bastën me çdo gjë, nuk është e thënë. Pra Bixhosi është shumë i keq dhe duhet largohet sa më tepër nga shkollat. Nga shkollat e mesme, sa më afër shkollave 9 vjeçare. Tani jam ushë menin njerëzve tash s'do le vënë më Bixhos. Po. Fare. Nëse marrim çik shpejt se filloi neshje pak më vonë. Skuqen ja 4 vet, ulën kokën direkt. Sa folet ju skuqen 4 vjet që vjen. Po mirë, po këtë lajmin tjetër, po këtë lajmin tjetër, mos vesh. Le buta shiks. A do vinte ai planeti i madh, Nibiru? Po. Do shkatronte tokën? Po. Tha ai Robi, ishte ky Robi mid me atë. Ishte ky Robi që tha që do shkatrohet bota plan. Do shkatrohet. Do shkatrohet bota në datë 23 shtator. Dhe s'do shkatrohet. Sa është data sot? 02 2 tetor. 2 tetor. U shty si përfundim, se kishte pas, jo, kishte problem teknik, kishte pas shumë fluks. Jo, kishte pas fluks njerëzi që ishin mbledh me i vend me pa fundin e botës. Edhe ky Robi kishte thonë po e shty për juve, po vetëm për ju po e boja ma.
Nuk ishin gati, nuk ishin gati. Edhe jam duke shty këtë fundin e botës, do e vëjmë 23 tetor. Kështu që presim datën 23 tetor. I tha i që kur jeni live, tha ndodhin këto gjëra. Ka mëngjes dën Lapraka ila. Kështu që edhe çka kemi Laprakën? Kemi gjë me Laprakën plako? Ti do më ira nga Lapraka kur vjen këtu për punë? Un do më ira. Ashtu. Jo, s'ka problem. Mos u merr me Laprakën, Lale. Çka? Nice, vino. Dhe sa vite jetë kemi? Si? Dhe sa vite jetë kemi? Kemi edhe 21 ditë jetë. Për 21 ditë. 21 ditë, kështu që mblidhni forcat, gjithsa jemi gjithë bashkë dhe bëni se ç'mund t'ju ketë ngelur për të bërë në vetëm këto 21 ditë. Për shembull, ç'a listë dëshirash keti për të bërë? Ka një datë rrogash inshallah, se si? S'ka problem pastaj. Jo, se ke datë rrogash, e ke datë 21 dhe ka për të ngel peng, që s'do morësh dot rrogën tjetër. Jo, jo ta marr, jo, po ta marr vesh sa kam. A sa ke? Ne tiki pastaj, po. S'ka gjë, ti bën një llogari gjysmë apo gjysmë? Gjithsekush ka dëshirat e veta, valla, un kam fiksim. Ti Mateo ç'a fiksimesh ke për shembull para fundit botës? Që të vej plako. 1.000 lek për 4.000.000 lek dhe ti kap. Prap ke qenë. Jo, s'është qenë. E di qa fiksimi kam unë? Po. Kam i fiksim pa pa po. Fare. Marceli të rigjith kohës në terren. Po. Edhe ti jemi vetëm ne të dy këtu në studio. E, jo, që ma rrëse, thonë që fiksimet dalë. Po ti Marcelo, se kjo është me bukë. Po ti Marcelo, që fiksimi ke? Na e që në të dy të jetë vetëm a i. Kam i fiksim. Që të flasë 5 minuta. Që të bëni ju emisionet, mishni mu fare. U menohet se do thoshe të flas 5 minuta se jo Barçaleta, që i shfaqet atij pianistit që kishte zonë gjumë në dy poshtë, i shfaqet Gjint. Gjint? Po. Çfarë kërkoi thotë? Gjona plako, se ç'keni? Çfarë kërko? Çfarë kërkoi tha? Shën gore ç'a dur, nuk më zoj. Po kërkoi tha, nuk më zoj. Po kërkoj një dëshirën e parë dhe do t'jap dhe dytën. Po mirë tha ky, ma bëj këtë një gjinin këtu gjithë raki. E boni. Po tha ajo. Shko, shkoj atje. Në ki që ka më, që më, që do tjetë e thajë? A, të shkja, më më bëdhe i dopjo. Ta kem kësho gjëruzën. Që edhe Marcili, kërko që atë dushti, që atë dushti flas 5 minuta. Po vetëm 5, vetëm mund. Po jam vëse unë nuk du të shprej dëshia që nuk realizohen kur. A, ba, shumë. Kush nuk realizohet? Dëshia... është koshë. Në zishtë të gajtë? Po ti jeme dy gjindet më të mirë këtu, më la. Dy gjindet që të rinë, njoni nga krau djathë, jeti nga krau majë. Qa do ti, 5 minuta? Fol 5 minuta. Vetëm 5 minuta. Çat ju lindin në zemër. Marcel, do flasësh 5 bylim, minuta. Kur ti mbyllim të gjitha dhe kamerat dhe të gjitha mund të rish, të flesh këtu, shtrik, jo, me jo, banie. Jo, vini, vini, mos e lëshu dorën. Dhe kur të fiken kamerat, 5 minuta do flasësh. Hajde. Atë bëj them. Çkëti, do dilem neve. Do të flas 4 minuta, po me një kusht pa kamerë. Okej. Okay. Lago politikanët bëjnë premtime të llatarshme. Edhe kur vepura nuk i majnë as kanë cip. Neve po të themi do ta majmë premtimin. Ke për fol 5 minuta tash. Jo, ju besoj se keni. Kur ti ikim, ne do folësh 5 minuta, 10 minuta, 20, sa dush fol. Tani se çam thëti mu Vin Beleri për atë ngjarje që ishte. Jo, se po diskutojmë. Se folëm dhe diskutojmë. Po diskutonin pa. Kishte ta morësh vesh ti Marcel se un nga gjithë. Se Marceli del shuqanë për vakira burma. Ju rrini bashkë kështu. Kishte vajt njëon, ë? Kishte vajt një grua, kishte vajt një grua. Edhe kemi në muhabet private dhe nuk marrim dot. Mos i shif, të kam thënë, mos i shif çdo gjë në atë prizëm, se nuk është mirë. Pastaj ne të duam fort, Marcel. Mos i shif atë prizëm. Ti je me neve në çdo diskutim, ti je me ne. Po. Me ne. Emri jot përmendet minimumi 20 herë në minutë. Po. Kështu që mos gjithmonë për mirë, Marcel. Jo, ndjehemi privilegjuar, me thënë drejt. Po, po, po. Duhet ta ndjesh. Marcel, duhet ta ndjesh. E ndjen ti që neve urdhë? Gof. Lajmi, lajmi, lajmi. Kom hi. Ej. Kishte vajt njëra. Po. Një grua. E shkreta, vej ush, po. Kishte vdekur i shoqi, sinqerisht domethënë, aty të vjen keq. Shkon për të qarë burrin Varreza, edhe me gjithë çantën, e vë çantën mbrapa. Po. Varri, kjo pas të merr meri, dhe çantën e shkreta burrin. Kthehet tash ti, marri facoletën. Po. Shamin që kishte në çantë, nuk e kishte më çantë. Ja kishin vjedh plak. Po facoletën? Facoletën, jo, pra, jo. Shkoj, yeah. Aty i rimenja ke facoletën. Ore nuk ishte çantën, Varreza. E kupton, njeriu vje për qa halin. Po. Edhe nuk do të vjedhin. Kjo është fatkeqësia më. Jo, un jam interesuar çka ka ndodhur pas sajt policia më thanë që kishte marr disa të vdekur në hetim, në pyetje, po. Ato që ishin anash. Gjithë heshti asnjë nuk foli. Ato që ishin anash. Të gjithë nuk tregoti pse tregoti, po asnjëun, qetësi. Qetësi më. I tha policit. Sa e përballon me torturën. Më mirë torturën e përballon. Më mirë trego. Ora thaj, një njëri tha, diu se ti bin. Po. Një dal. Nuk flet njëri. Hiç më fare, as nuk lëvizni kokën fare. As zhurmë, tha. Pak kjo është. Dhe policia ndërkohë ka hapur kamerat e fshetat, kamerat e Varrezave, se ka me kamera Varrezash. Po. Domthonë se aty ndodh bëhet trafik, pastaj mund të ndodhë. Kanë identifikim fytyre. I kanë hap ato edhe nuk kanë pa vetëm ca hije të bardha.
Ca hihet bardha, ca fytyra që përfytyrojnë në TV fundalsh. Ashtu kanë pa vetëm aty. Edhe kanë thonë, "Në këtë e njohun këtë, këtë ky është ai plaku." Ora, ky ka vdekur para 10 vjetësh, por ky ishte 90 vjeç. Është ai plaku që se kanë çregjistruar akoma. Po çne ky është ai? Ai shkreti çot 7 mjesit më radhën që të vijë ajo punojse ta çregjistrojë. Ai që vazhdon voton ai edhe mas 45 vjetësh. Kan vdek, rri aty thot tani po lez, të besoj. Dhe si përfundim Mateo nuk e kanë gjetur se kush ishte ai maskara që i ka vjedhur çantën kësaj gruaje, nuk e kanë gjetur akoma. Kjo është fatkeqësi e madhe shumë. Kjo është fatkeqësi. Të vjedhin autobus, të vjedhin stacion. Të vjedhin në vende, domethënë në vende publike, të vjedhin në supermarket, po që plago të vjedhin edhe në Varreza, domethënë ti vjen për çajt aty dhe vjen dikush nga mrapa dhe ta merr dhe si mund ta ketë fytyrën ai? Op ti kthen kokën me pa dhe. Gja po çan për këtë varrin kthe. Edhe merr çantën ja fut. Edhe ta merr dhe sy e ti thua o çanta. Vëndani. Ai që jo në facoletë ty. Igi. Por kjo tregon se sa të pasur jemi, po çon si ka kjo. Pas pak. Kjo tregon sa të paftyr jemi, plau. Pas pak. Çfarë? E diti se do ketë pas pak. Çfarë ka pas pak? E diti. Tani film bukur. Brusko, plako. Filloi. Premier. Filloi Brusko? Po. Pas pak. Kani luçi 0-0. Do të ishte kjo. Do të ishte për parë Brusko. Brusko. Ua, plako, po ikim se vetëm Brusko. Në të njëjtën orë, në të njëjtin vend. Fati mot. Not them mirë. Natën. Bravo.